Bismillahirrahmanirrahim. Ekziston një njeri I cili ngjasonte shumë me profetin Muhamed alayhi salam nga pamja e jashtme, por më shumë se kaq ai kishte përvetësuar karakteristikat morale të profetit Muhamed alayhi salam. Ai ishte Hazreti Ebu Bekri radiallahu anhu, të cilin ne e dim që ai vjen më një herë në grad pas pejgamberve. Por çfarë ishte ajo që bënte Ebu Bekrin ai njeri që ishte dhe të arrinte pikërisht këtë grad të lartë që ai arriti? Dhe në fakt këtë do ta shpjegonte më së miri njëri nga imamët, ku do të thoshte se Ebu Bekri nuk I kaloi të tjerët ndoshta duke u falur apo duke agjëruar shumë, por me diçka e cila gjendej në zemrën e tij. Por çfarë gjendej në zemrën e Ebu Bekrit? Kjo ishte dëshmuar nga engjëlli Xhebrail dhe nga profeti Muhammed alayhi salam. Në zemrën e tij gjendej sinqeriteti, vërtetësia, dëshira e madhe për t'u ofruar e për të qenë pranë me Zotin e gjithësisë. Që kur I zbriti shpallja profetit Muhammed alayhi salam, më njëherë pasi ai bisedoi dhe ja tregoi këtë gjë bashortes së tij, ndër personat e parë me të cilët do të komunikonte, do të ishte Ebu Bekri. Por çfarë thot ai për Ebu Bekrin? Tek cili do njëri që shkova për t'ia prezantuar Islamin, ai fillimisht hezitoi, ose si të thuash, dyshoi pak në atë që thosha. Por kur shkova tek Ebu Bekri, ai më njëherë më tha sadakte, po thua të vërtetën. Ai nuk hezitoi dhe e pranoi më njëherë mesazhin tim. Dhe sigurisht nuk është se vetëm e pranoi dhe duke marrë parasysh situatën, vështirësitë e kohës, ai qëndroi I mënjanuar. Përkundrazi, gjëja e parë që bëri Ebu Bekri kur pranoi Islamin ishte që të formonte një komunitet, një grup njerëzish që do të ishin mbështetje për të dërguarin e Zotit. Dhe kështu shumë nga sahabët e lartë, si që ishin Osmani radiallahu anhu, Abdurrahman ibni Aufi radiallahu anhu, Sad ibni Ebi Waqasi radiallahu anhu, do të pranonin Islamin nga dora dhe nga fjalët e një njeriu i cili njihej për moralin e tij dhe njihej për vërtetësinë e tij. E ky ishte Ebu Bekri radiallahu anhu, një njeri i cili synonte t'i përngjasonte sa më tepër profetit Muhammed alayhi salam. Një njeri i pasur, një njeri i suksesshëm, një tregtar i Zoti, i cili kurseci nuk mund të duronte lëndimin dhe vuajtjet e profetit Muhammed alayhi salam, edhe kur ai thoshte që ju mos u shqetësoni për mua, ju mos ndërhyni në vështirësitë e mia, sepse kjo do të jetë e vështirë për gjithë muslimanët, në atë kohë një grush si njerëzish të dobët. Por kur e pa profetin alayhi salam teksa e keqtrajtonin, ai lexoi ajetin kuranor i cili thot: "E taqtuluna rajulan ay yaqula rabbi Allah." Sa aktual është ky ajet sot, sidomos në disa vende ku muslimanët keqtrajtohen, ku njeriu I privohet jeta dhe shumë gjëra vetëm për shkak të besimit të tij. Apo e vristi një njeri vetëm sepse thot Zoti im është Allahu, dhe në atë kohë sulmet vërshuan mbi Ebu Bekrin I cili ra pa ndjenja. Por në momentin kur u përmend, nuk shikoi se çfarë kishte rreth e rrotull, nuk shikoi plagët që kishte marrë në trupin e tij, nuk dëshiroi, refuzoi të pinte ujë e të konsumonte ushqim, po tha: si është gjendja e të dërguarit Allahut? Dhe kur I thanë se ai është mirë, sërish nuk u mjaftua, por tha: më çoni ta shoh, unë nuk mund të bëj asnjë veprim tjetër pa u siguruar që ai është mirë, pa e parë fytyrën e tij të bukur e të begat. Dhe vetëm ashtu do të qetësohej një burr I madh, i cili me një pasuri të jashtëzakonshme do ta përdorte vetëm në rrugën e Zotit. E kur të shkonte të kryente hijretin, do të kishte shumë pak pasuri me vete, sepse ai kishte shpenzuar atë për t'u dhënë liri skllevërve, për t'i liruar njerëzit nga vargojnët dhe nga prangat e skllavërisë e të robërisë, duke u dhënë atyre mundësinë që ta adhuronin lirshëm, të lirë Zotin e gjithësisë.
Babai i tij e pyeti në rasin e Bilalit radiallahu anhu, apo në rasin e disa skllevrave të tjerë në atë kohë, se për çfarë o birim po u jep liri këtyre njerëzve, për çfarë po e harxhon pasurinë tek ta njerëz që nuk është se kanë ndonjë aftësi të veçantë, nuk është se din të bëjnë ndonjë gjë ndryshe dhe ne i kemi të nevojshëm ta njerëz. Ai tha, o babai im, unë me anë të tyre shpresoj shpërblimin tek Zoti, pra nuk shoh se ç'mund përfitoj prej tyre, por se këtë vepër po e bëj për Zotin e gjithësisë. E sigurisht përballë një njeriu të tillë, gjithsesi do të ndihej i vogël, gjithsesi do t'i mërzitej ndoshta vetja e tij dhe do të thoshte, shiko ku është ky njeri, sa lart është ky njeri dhe ku jam unë me punët e mira. Por në fakt ai ndoshta ishte i paarritshëm, të konkuronte me të e kishte të vështirë edhe sahabiu tjetër Azeti Omeri radiallahu anhu. Se Ebu Bekri i kishte vendosur vetes së tij disa kritere shumë rigoroze. Ai kishte thënë që pavarësisht postit, pavarësisht se ku na çon jeta në propozicione apo sa pasuri mund të grumbullojmë me kalimin e viteve, njëriu nuk duhet të ndryshoj asnjëherë sjelljen dhe moralin e ti. A i duhet të jetë sërisht modest i sjellshëm. Dhe ç'është më e rëndësishmja, a i nuk duhet neglizhoj në veprimin e punëve të mira, duke mos thënë që unë po e bëj detyrën time, unë po mundohem, po sakrifikoj shumë, por se të vazhdoj të ndjek edhe punët e mira që a i kishe nisur edhe më herët. Hazreti Omeri na tregon një histori shumë interesante. Në përpjekjen e tij për të konkuruar Ebu Bekrin radiallahu anhu, në përpjekjen e tij për të afruar me këtë njeri dhe për të parë ndoshta edhe vetë si sa potencial kishte, dhe ai na tregon se e shihte Ebu Bekrin kur ishte bërë kalif më këmbës i parë pas profetit Muhamed alayhi salatu wassalam, se ai çdo ditë pas namazit sabahut futej në shkëtetirë, largohej në shkëtetirë dhe humbiste brenda saj. Ku shkonte ky njeri? Çfarë bënte ky njeri që në orët e para të mëngjesit Omeri kishte lodhur veten, por kurse si nuk mund ta zbulonte atë që Ebu Bekri nuk dëshironte t'ia tregonte të tjerëve, sepse kjo ishte si duket mes ti dhe Zotit të lartësuar. Omeri thot, një ditë vendosa ta zbuloj me dojë mos se çfarë bënte Ebu Bekri dhe vendosa ta ndjek atë dhe ju vura pas. E pashë që në mes të shkëtëtirës u fut në një qadër, që ndroj për disa kohë, për disa orë ndoshta brenda saj, dhe më pas doli. Më pas shkova tek ajo shtëpi, në qofë se mund të quhet e tillë, dhe në derë më priti një grua, e cila më tha se ishte e ve dhe e verbër. Pranë saj gjendeshin disa fëmijë të vegjel të cilët luanin. Pyetja e parë e Omerit, nuk ishte për këta njerëz, sigurisht, ishte për atë që u largua, duke pyetur, kush ishte personi që u largua nga shtëpia juaj? Kush ishte njeriu që ishte pak më parë këtu? Ajo i tha që ai njeri asnjëherë s'më ka treguar emrin e tij. Asu nuk e di kush është ai njeri. Di vetëm që ai ka shumë kohë që vjen në shtëpinë tonë çdo ditë, po në të njëjtën orë. Na pastron shtëpin, bën punët e tjera të shtëpis, gatuan për ne bukën dhe ushqimin e më pas largohet. Dhe sërish lotët vërshuan nga sytë e Azeti Omerit, i cili mendonte Ebu Bekrin sa ishte gjallë, por dhe në momentin kur ai do të largohej nga kjo botë dhe tha, et abt el khulefa ba'daka ya Abu Bakr. O Ebu Bekër, e ke rritur shumë standardin, e ke vështirësuar shumë jetën për kalifët e tjerë, për njerëzit e tjerë që do të vinë pas teje. Dhe ndoshta me anë të kësaj fjalie, Omer radiallahu anhu do të tregonte edhe një herë vlerën dhe pozitën e lartë që kishte Ebu Bekri radiallahu anhu. Sigurisht të flasësh për njerëz të lartë, fjalët janë të pamjaftueshme dhe ndoshta do duhen shumë fjalë e shumë fjali për të rrëfyer të gjitha tregimet ndodhit nga jeta e tyre, sepse ata kishin gjithmonë anë dhe aspekte të veçanta
që i bënin këta njerëz të nderuar dhe për atyre që janë më të lartësuar tek Zoti i gjithësisë. Por për ne sot është e rëndësishme që të ndjekim modelin e këtyre njerëzve, që të ecim pas hapave të këtyre njerëzve, që ta lusim Zotin që të na bëjë për atyre që ngjajnë sa më tepër në cilësi dhe në vepra me këta njerëz. E lusim Krijuesin e lartësuar ta vendos në zemrat tona dashurin për profetin Muhamed alayhis salam dhe dashurin për shokët e tij, të cilët i qëndruan atij pranë në ditët më të vështira të jetës dhe të cilët e ngritën lart shembullin dhe modelin profetik edhe pas vdekjes profetit Muhamed alayhis salatu wassalam. Zoti na bëf për atyre që i kanë zemrat e pastra dhe punët e mira dhe flasin gjithmonë atë që është e drejtë dhe e vërtetë.